nga cikli i emisioneve të mësojmë gjermanisht nga Deutsche Welle, do të ndihni kursin e gjuhës Gjermanisht se jo. Deutsch, warum nicht? Të përgatitur nga Herat Meze. Mirësere do të dashur dëgjues në mësimin e 13 të pjesës së tretë të kursit të gjermanishtes. Titulli i këtij mësimi është: Ku e kishit parkuar makinën? Wo haben Sie denn Ihr Auto geparkt? Në mësimin e kaluar, Eksa mësoi se ata e fshehën në librin e vitoreve Heinzen Männchen. Kur ndonjë lexues të thoshte një fjalë të caktuar, fjalën magjike, Eksa duhet të largohej nga libri dhe të jetonte me njerëzit. Dhe këtë fjalë magjike e tha Andrea. Ju ftojmë ta dëgjoni këtë pjesë edhe një herë. Kushtojuni vëmendje trajtave të imperfektit të foljeve modale. Sollte, solltest. Wir versteckten dich in dem Buch von den Heinzelmännchen. Einer sollte das Zauberwort sagen. Bei dem Zauberwort solltest du das Buch verlassen und mit den Menschen leben, unsichtbar wie wir. Në mësimin e sotëm, Andrea do të takojmë sërish në vendin e tij të punës, në hotelin Evropa. Andrea si drejtohet sot një klient i zemëruar i hotelit, i cili, me sa duket, nuk e ka parë një tabel qarkullimi në të cilën shkruaj ndalim qëndrimi. Halteverbot. Dëgjoni tani pjesën e parë të kësaj situate. Kushtojini vëmendje tonit. Në çat atmosferë zhvillohet biseda midis Andreas dhe klientit të hotelit. Mein Auto ist weg. Ihr Auto ist weg? Sind Sie ganz sicher? Natürlich. Natürlich bin ich ganz sicher. Schließlich bin ich ja nicht blind. Überlegen Sie mal. Wo haben Sie denn geparkt? In der Bismarckstraße, gleich um die Ecke. Oh, da ist Halteverbot. Was? Das glaube ich nicht. Ich habe kein Schild gesehen. Ich kann es Ihnen zeigen. Ja, bitte. Das möchte ich sehen. Hier. Sehen Sie. Halteverbot von 15 bis 18 Uhr. Das darf ja nicht wahr sein. Klienti i hotelit është shumë i zemruar, gjë që nuk është për të çuditur pasi ai nuk po e gjen më autoveturën personale. Megjithatë, Andrea ruan qetësin. Klienti i hotelit i thotë i shqetësuar Andreas se makina e tij është zhdukur. Mein Auto ist weg. Meqense ndodh që të harrosh vendin ku e ke parkuar makinën, Andrea e pyet klientin e hotelit. Është zhdukur makina juaj? I jeni krejt i sigurt? Ihr Auto ist weg? Sind Sie ganz sicher? Klienti i hotelit përgjigjet i nxehur. Natyrisht. Natyrisht që jam i sigurt. Në fund fundit, unë syt në ball i kam. Natürlich. Natürlich bin ich ganz sicher. Schließlich bin ich ja nicht blind. Andrea ruan qetësinë dhe e pyet klientin e hotelit. Mendoni mirë, ku e kishit parkuar makinën? Überlegen Sie mal. Wo haben Sie denn geparkt? Këtë klienti e di me saktësi. In der Bismarckstraße, gleich um die Ecke. Andrea e di se atje kanë ndalim qëndrimi. Halteverbot. Oh, da ist Halteverbot. Por klienti i hotelit nuk e beson këtë. Ai nuk ka parë asnjë tabel. Schild. Was? Das glaube ich nicht. Ich habe kein Schild gesehen. Andrea shkon me klientin në rrugën Bismarck dhe i tregon atij tabelën e ndalimit të qëndrimit, në të cilën shkruhet: Ndalim qëndrimi nga ora 15 deri në orën 18. Hier. Sehen Sie. Halteverbot von 15 bis 18 Uhr. Por klienti i hotelit nuk do ta besoj këtë që i thot Andrea. Ai thot: Kjo nuk është e mundur. Das darf ja nicht wahr sein. Gjatë bisedës, Andrea përpiqet të mësoj për sa kohë ka parkuar klienti makinën në vendin ku ndaloi qëndrimi i automjeteve. Në qoftë se ai e ka lënë për një kohë të gjatë të parkuar makinën atje, ekziston mundësia që ta ketë larguar policia. Le ta ndjekim dialogun e tyre. Si reagon klienti ndaj fjalëve të Andreas? Wie lange haben Sie denn da geparkt? Nur ganz kurz. Na ja, ich habe meine Frau abgeholt, geparkt und ihre Sachen ins Hotelzimmer getragen.
Und dann sind Sie gleich wieder zu Ihrem Auto gegangen? Nein, nicht gleich. Wie lange waren Sie denn in Ihrem Zimmer? Sind Sie von der Polizei oder was ist jetzt los? Nein, natürlich nicht. Aber man hat Ihr Auto vermutlich abgeschleppt. Und wie bekomme ich mein Auto jetzt wieder? Da müssen Sie dann wirklich die Polizei anrufen. Warum haben Sie das nicht gleich gesagt? Was? Das mit dem Halteverbot. Das nenne ich Hotelservice. Klienti i hotelit ja shfren Andrea zëmrimin për largimin e makinës së tij. Ai mendon se Andrea duhet ta kishte vënë atë më një herë në dieni, se në rrugën Bismarck ka ndalim qëndrimi për automjetet. Por nga mund ta ndinte Andrea se klienti do ta parkonte makinën atje? Le të ndjekim tani edhe një herë pjesën e dytë të bisedës. Andrea e pyet klientin për sa kohë e ka lënë të parkuar makinën atje. Wie lange haben Sie denn da geparkt? Në fillim klienti thotë: Vetëm për një kohë të shkurtër. Nur ganz kurz. Pastaj ai thot, me një fjalë, un prita gruan, parkova makinën dhe çova gjërat e saj në hotel. Na ja, ich habe meine Frau abgeholt, geparkt und ihre Sachen ins Hotelzimmer getragen. Andrea do të mësoj nëse klienti është kthyer më një herë gleich tek makina e tij. Und dann sind sie gleich wieder zu ihrem Auto gegangen. Me qënë se klienti përgjigjet në mënyrë jo shumë të qartë, Andrea pyet më tej. Sa qëndruat në dhomën tuaj? Nein, nicht gleich. Wie lange waren Sie denn in Ihrem Zimmer? Klienti nuk e kupton se Andrea përpiqet të gjej me këtë pyetje nëse makinën e ka larguar policia. Kjo është diçka që mund të ndodhë kur e parkon makinën në vendet kur kjo ndalohet, veçanërisht kur makina pengon qarkullimin e rrugëve kryesore. Klientit i duket si kur po e marri në pyetje në polici. Sind Sie von der Polizei oder was ist jetzt los? Andrea thot se nuk është punonjës policie dhe shpreh supozimin se makinën e klientit e kanë larguar nga event. Nein, natürlich nicht. Aber man hat ihr Auto vermutlich abgeschleppt. Klienti interesohet tani vetëm si mund ta marrë sërish makinën e tij. Und wie bekomme ich mein Auto jetzt wieder? Për këtë klienti duhet i telefonoj policisë. Vetëm ajo mund t'i thotë se ku ja kanë çuar makinën. Da müssen Sie dann wirklich die Polizei anrufen. Meqense klienti e di se do t'i duhet të paguaj shumë para për ta marrë prap makinën, ai e shfren zëmrimin e tij mbi Andrean. Ai mendon se Andrea duhet ta kishte vënë dieni që në krye se në rrugën Bismarck ndalohet parkimi. Warum haben Sie das nicht gleich gesagt? Was? Das mit dem Halteverbot. Klienti ankohet më tej me fjalët. Këti i thon shërbim hoteli. Das nenne ich Hotelservice. Çfarëdo që t'u thuash disa klienteve të hoteleve, do ta kesh gabim. Po kalojmë tani në gramatik, ku do të përsërisim disa rregulla të sintaksës, e veçanërisht vendin e foljes në fjali. Në fjalit e zakonshme dëftore, pohuese, folja ndodhet në vend të dytë të fjalisë, kurse kryefjala vjen e para. Të ndjekim një shembull. Mein Auto ist weg. Edhe në fjalit pyetëse, me përemër pyetës, folja ndodhet në vend të dytë. Le të ndjekim një shembull me përemrin pyetës si. Wie? Wie bekomme ich mein Auto jetzt wieder? Ndërsa në fjalit pyetëse pa përemër pyetës, folja ndodhet në vend të parë. Kryefjala vjen pas foljes. Le të ndjekim një shembull. Sind Sie ganz sicher? Në vend të dytë, ri folja edhe në fjalit urdhërore. Ja një shembull. Überlegen Sie mal. Në kohën e kryer, folja përbëhet nga dy pjesë, nga folja ndihmëse dhe pjesorja e shkuar. Në fjalit dëftore në kohën e kryer, folja modale ri në vend të dytë, ndërsa pjesorja e shkuar ri në fund të fjalisë. Le të ndjekim dy shembuj. Ich habe ihre Sachen ins Hotelzimmer getragen. Aber man hat ihr Auto vermutlich abgeschleppt. Në fjalit me dy folje, njëra prej të cilave është folje modale, folja modale ri në vend të dytë, ndërsa folja tjetër ri në fund të fjalisë. Një shembull me foljen duhet. Müssen. Da müssen Sie dann wirklich die Polizei fragen. Thank you.
Le të ndjekim të dy dialogët edhe një herë. Zini vend rahat për të dëgjuar të shpenguar. Makina e një klienti të hotelit është zhdukur. Mein Auto ist weg. Ihr Auto ist weg? Sind Sie ganz sicher? Natürlich. Natürlich bin ich ganz sicher. Schließlich bin ich ja nicht blind. Überlegen Sie mal. Wo haben Sie denn geparkt? In der Bismarckstraße, gleich um die Ecke. Oh, da ist Halteverbot. Was? Das glaube ich nicht. Ich habe kein Schild gesehen. Ich kann es Ihnen zeigen. Ja, bitte. Das möchte ich sehen. Hier. Sehen Sie, Halteverbot von 15 bis 18 Uhr. Das darf ja nicht wahr sein. Ndoshta makinën e tij e kanë larguar që andej. Wie lange haben Sie denn da geparkt? Nur ganz kurz. Na ja, ich habe meine Frau abgeholt, geparkt und ihre Sachen ins Hotelzimmer getragen. Und dann sind Sie gleich wieder zu Ihrem Auto gegangen? Nein, nicht gleich. Wie lange waren Sie denn in Ihrem Zimmer? Sind Sie vor der Polizei oder was ist jetzt los? Nein, natürlich nicht. Aber man hat Ihr Auto vermutlich abgeschleppt. Und wie bekomme ich mein Auto jetzt wieder? Da müssen Sie dann wirklich die Polizei anrufen. Warum haben Sie das nicht gleich gesagt? Was? Das mit dem Halteverbot. Das nenne ich Hotelservice. Një histori e këndshme na pret në mësimin e ardhshëm, e cila do të na bëjë të harrojmë zemrimin e këtij klienti. Pra, miru dëgjofshim herën tjetër.